Përgatituni për zgjedhje, zbardhen porosit e forta të Bashës për kolegjin e kryetarve. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha i ka kërkuar kolegjit të kryetarve që të punojnë si të ketë zgjedhje nesër. Mbledhja e djeshme e 61 krerve të Partisë Demokratike në të gjithë Shqipërinë kishte në fokus riorganizimin e partisë. Ka qenë një porosi e rëndësishme e Zotit Basha që u është deleguar atyre, duke u nisur nga fakti se gjatë gushtit në të gjitha degët e PD-s ka pasur riorganizim të strukturave dhe mbi këtë analizë është bërë dhe mbledhja e pasdites së së shtunës. Duket se Partia Demokratike do ta përshpejtoj para pregatitjen për zgjedhje. Ndërko, Basha ka takuar dhe Zotin Eduard Selami, ish kandidat për kreun e Partisë Demokratike për Ball Bashës. Selami është kthyer sot në Selim Blu dhe ka pasur një takim kokë më kokë me Bashën, ndërsa mbrëmjen e djeshme Basha ka takuar dhe kreun e LSI-s, Monika Kryemadhi, për të diskutuar mbi aksionin opozitar që do të vijoj të shpejtohet edhe më shumë në ditët në vijim. Sot pritet të jetë mbledhja për bashkët mes kryesisë së PD-s dhe grupit të ish deputetëve për të diskutuar mbi aksionin e radhës përballë mazhorancës.